Të dashur besimtar, të respektuar vëllezër dhe motra. Gjëja më e rëndësishme që i kushton Islami jetës së kësaj bote që orientohet besimtarit në veçanti është që ta njohë Allahun e lartësuar. Njeriu është krijuar për të adhuruar Zotin. Zoti adhurohet në momentin që ai njihet, njihet fuqia e tij e madhe, njihet pushteti i tij, njihet se ai është krijues, njihet se ai meriton të adhurohet. Dhe obligohemi gjithë secili prej nesh si besimtar ta njohim Allahun e lartësuar, sepse vetëm në këtë formë mundemi që të përmirësohemi dita ditës për të bërë besimtar më të mirë. Njohja e Allahut sjell lumturi në jetën e kësaj bote, sjell lehtësi në praktikimin e fesë dhe sjell për besimtarin musliman që ta njohë fenë e Zotit të lartësuar në mënyrën e saktë, në mënyrën e drejtë. Prandaj Allahu i lartësuar në Kur'anin Fisnik thotë: "Walahul asmaul husna fad'uhu biha." Të Allahut i takojnë emrat më të bukur, prandaj luteni Allahun me ato emra. Pra, do të thotë njihjani emrat Allahut të lartësuar, emrat dhe cilësitë e tij dhe më pas luteni atë. Sepse të dashur besimtar, njohja e Allahut të lartësuar, emrat dhe cilësitë e tij do ta bëjnë më pas besimtarin që të ndjejë se sa nevojë ka për Allahun e lartësuar. Dhe prezantimi që na ka bë Allahu i lartësuar, që na ka prezantuar veten e tij në Kur'anin Fisnik, nuk është gjë tjetër vetëm që ta bëjë njeriu të kuptojë se sa rob që ai është, se sa i dobët dhe i robëruar që ai është dhe duhet të jetë kashi Allahu të lartësuar. Për shembull, vetë jeta e kësaj bote të dashur besimtar në të gjitha situatat e saj e orientojnë njeriu drejt Zotit. Po të shikojmë njeriu gjatë gjithë kohës është duke kërkuar risk, duke punuar sepse është një nevojë e jetës së kësaj bote. Njeriu ka nevojë të hajë dhe të pijë. Por kur nuk ka ky njeriu më risk dhe ndoshta toka ju është ngushtuar, ai do t'i lutet Allahut me emrin e tij, Ar-Razak. O ti që furnizon, me jep mua furnizim. Dhe ka nevoj njëriu për Allahun e lartësuar në këtë aspekt. Po ashtu njëriu kur do t'i bi një sprov që është pjesë e jetës, që të gjitha këto janë situata që Allahu i lartësuar i cakton për njerëzit në këtë bot, njëriu ndjen që ka nevoj për të pasur durim. E ku do t'a kërkoj njëriu durimin? Vetëm kur ta njohë Zotin dhe do t'i thotë: O Allah, ja sabur, o durimtar, me jep dhe mua durim. Dhe kur njeriu të dobësohet, mos të ketë fuqi për përballimin e situatave, kur të sëmuret, do të kërkoj shërim nga Zoti, sepse sëmurja është pjesë e jetës, dhe do t'i thot ati, ja shafi, më shëro. Dhe do t'i thot ati, do t'i drejtohet Allahu, do t'i lutet, ja kawi, ja aziz, o i plot fuqishëm, me jep forcë ta përballoj. Dhe më e rëndësishmja më pas, që është pjesë e pashmangshme e jetës, është gjunahu që njeriu bën në jetën e kësaj bote. Dhe ku do të trokas njeriu përveç se tek ai i cili i fal gjunahet, që është Allahu i lartësuar, duke ju drejtuar atij: ja Gafar, o ti që fal gjunahet, ja Tawab, o ti që i pranon pendimet, ja Setar, o ti që i mbulon gabimet, ja Afu, ja ti, o ti që i fshin gjunahet. Mi fal dhe mi fshin mua gjunahet, sepse është e nevojshme dhe janë situata të nevojshme që njeriu lind me këto nevoja, i ka pjesë të natyrshmërisë së tij dhe shikojmë që të gjitha këto nevoja Allahu i ka dhënë në jetën e kësaj bote që çdo njeri prej nesh të trokas tek dera e Allahut të lartësuar. Po patjetër të dashur besimtar, kur të bëjmë balancat mirë midis asaj çfarë ne kërkojmë prej Zotit, kush do të ishte më e rëndësishmja? A do të ishte më e rëndësishmja të kërkonim risk
që të kishim pasuri në këtë botë, a do të kërkonim shëndet që të ishim të shëndetshëm në këtë botë, a do të kërkonim fuqi që të ishim të fuqishëm në këtë botë kalimtare, apo do të kërkonim falje, sepse me anë të faljes do të arrinim të fitonim botën e përjetshme. Dhe pikërisht të dashur besimtar, prej gjërave më të lavdëruara që Allahu i lartësuar i lavdëron dhe i lartëson njerëzit, është kur ata kërkojnë falje tek Allahu i lartësuar, që bëjnë istighfar dhe tëube tek Allahu i lartësuar, dhe në këtë lloj forme njeriu lartësohet, fiton këtë botë dhe fiton po ashtu dhe botën tjetër. Të dashur besimtar, kur flasim për gjunahet që janë pjesë e pandashme e jetës së njeriu, duhet të kemi kujdes se si i trajtojmë gjunahet, dhe duhet të kemi kujdes se si ne fen do ta transmetojmë tek njerëzit, tek ata të cilët janë gabimtar, tek gjithë ne në fakt, se si ne do ta kuptojmë dhe se si duhet ta trajtojmë një njeri që bën gjunahe. Nëse ne të dashur besimtar do ta trajtonim gjunahun dhe gjunahqarin si njeriu më të keq në faqe të tokës, dhe do të trajtonim gjunahqarin se ai ka për të dënuar në zjarrin e xhehenemit, se nuk ka për shpëtuar ai që bën gjunahe, sepse Zoti i dënon ato që bën gjunahe, sepse Zoti është dënues i ashpër ndaj gjunahbërësve, kjo do të sillte një pesimizëm të madh në jetën e njeriu. Mirpo Islami nuk është feja e pesimizmit. Islami dhe këshillat që na ka mësuar profeti sallallahu alejhi wasallam janë e kundërta e pesimizmit. Sjellin optimizëm, lumturi dhe shpresë në zemrën e besimtarit. Siç edhe profeti sallallahu alejhi wasallam na këshilloi në këshillën e tij të madhe, beshiru wa la tunafiru, besimtar, përgëzoi njerëzit dhe mos përhapni urrejtje. Dhe pa diskutim që kur flasim për dënimin e Allahut të lartësuar në botën e përtejme, duhet të jemi të bindur se ai dënim është për ata që nuk e besojnë Allahun e lartësuar. Është për ata të cilët kanë bër i dhujtari, kanë bër shok Allahut të lartësuar. Dorsa kur flasim për besimtarin që ka besuar Zotin një të vetëm pa shok, ka ndjek rrugën e profetit sallallahu alejhi wasallam, nuk na mëson Islami që ai do të dënohet, por Islami na mëson që ai do të falet. Islami na mëson që në çdo situatë jetës së tij, kur ai do të thotë astaghfirullah, do ta gjej Zotin mëshirues. Dhe do ta shikojmë pikë së pari që pikërisht të thuash astaghfirullah është nga begatit më të mëdha që Allahu i lartësuar e ka begatuar besimtarin musliman. Se astaghfirullah thot vetëm besimtari, jo tjetri. Jo që s'e ka besuar Zotin. Ai s'ka besuar Zotin, nuk thot m'fal ai. O Zot m'fal, sa ai se nje Zotin. Kurse besimtari që e ka njohë Allahun, ai thot o Zot m'fal dhe e pranon që është gabimtar. Dy begati të mëdha ka dërguar Allahu në tokë për mos t'i dënuar njerëzit. E para ishte dhe është larguar, nuk është më. Thot Allahu i lartësuar në Kur'an Fisnik, "Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim." O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nuk ka për t'i dënuar Allahu ata përderisa ti je me ta. Përderisa profeti sallallahu alejhi wasallam ka jetuar dhe njerëzit që kanë jetuar me të, edhe pse kanë qenë prej mosbesimtarve, Allahu i ka premtuar profetit sallallahu alejhi wasallam që nuk do t'i dënojë ata siç ka dënuar popujt më përpara me dënime të tmerrshme. Mirpo profeti alejhi salatu wasallam është larguar fizikisht, mirpo ne kemi sunetin e tij. Dhe sa ne të jemi të lidhur me sunetin e profetit sallallahu alejhi wasallam, me jetën e tij, me njohjen e tij, aq dhe ne do të jemi të mbrojtur nga dënimi i Allahut të lartësuar. Dhe më e forta dhe prej suneteve më të bukura të profetit alejhi salatu wasallam që na ka mësuar neve është istighfari. Kur ai bekumi sallallahu alejhi wasallam thotë, unë i kërkoj falje Allahut të lartësuar 70 herë deri 100 herë në ditë. Kush jemi ne mos të kërkojmë falje Allahut të lartësuar më shumë? Kush jemi ne të neglizhojmë nga thënia o Zot më fal? Kush jemi ne që të neglizhojmë dhe të thomi o Zot më fal gjunahet e mia? Sepse kur nuk thua Zot më fal, do të thotë që ti nuk je gjunahqar. Do të thotë që ti e pranon që nuk je gjunahqar, dhe kjo më pas është cilësi e gabuar që s'duhet ta ketë besimtari. Dhe begatia e dytë që është akoma prezente gjatë gjithë jetës tonë, vazhdon Allahu i lartësuar dhe thotë,
wa ma kan Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Dhe Allahu nuk ka për të dënuar ata derisa ata të bëjnë istighfar. Derisa njerëzit të thonë astaghfirullah, derisa besimtarët të thonë o Zot më fal, nuk ka për të pasur dënim besimtari musliman. Në këtë botë jo, por edhe në botën tjetër do të jetë për të shpëtuarve. Dhe kjo është shkasja të dashur besimtar që duhet kemi ne në trajtimin e fesë do të lartësuar tek njerëzit. Dhe mos përfundoj më pas si ata të cilët pretendojnë se ndjekin rrugën e profetit sallallahu alejhi wasallam dhe kanë shpallur veten e tyre të shpëtuar. Dhe të gjithë tjerët janë në zjarr përveç nesh, thon ata. Të gjithë që vënë kokën sesh dhe pos ishin si mendimet tona janë në zjarr, thon ata. Audhu billah. Dhe kjo nuk është qasje tjetër, vetëm se qasja e njerëzve të mallkuar që Allah i ka cilësuar të mallkuar në Kur'anin Fisnik, që janë çifutët. Kairil maghdubi alehim, që dënimi i Allahut është mbi ta. Pse, çfarë thanë ata? Cili ishte cilësia tyre? Si e përmend Kur'ani, çfarë thonë ata? Ne jemi popull i zgjedhur. Ne do të shpëtojmë gjithë do të jenë zjarr xhehenemit. Dhe fatkeqësisht ky mentalitet dhe kjo ideologji është futur dhe në mesin e besimtarve, që pretendojnë që janë në rrugën e Muhamedit Mustafa sallallahu alejhi wasallam, por shikojmë që janë totalisht kundra asaj çfarë feja dhe profeti sallallahu alejhi wasallam Kur'ani neve na e shpjegojnë. Nuk ka mallkim për besimtarin kush e vendos kokën në sejdë, kush falet, kush beson në Allahun një të vetëm, në të dërguarin e tij, nuk ka mallkim për të. Është shpresë e madhe për atë besimtar që do të fitojë patjetër xhenetet e Allahut lartësuar. Dhe pa tjetër të dashur besimtar, për deri sa ne do t'jemi për tyre që do të thomi, o Zot më falë, astaghfirullah, nuk do t'ket dënim, është përgëzim, në Kur'anin Fisnik, nuk do t'i dënoj Allahu ata, për deri sa ata thonë, o Zot më falë. Kjo është përgëzimi më i madhë. Por kjo, çfarë mësimi na sjellë ne, pikë së pari, na sjellë mësimin e madhë që thotë, Kurani Fisnik, ai i cili humb shpresën nga falja e Zotit nuk është besimtar. Ai i cili humb shpresën nga falja e Allahut lartësuar nuk është besimtar. Allahu thot në Kur'an: "Qala wa ma yaqnatu min rahmeti rabbih illa ad-dalun." Dhe nuk e humb shpresën nga falja dhe mëshira e Allahut të lartësuar vetëm ai i cili është i humbur. Kush është dalun, i humbur, a i po, a i thot Zoti s'fal. Kurse besimtari musliman e ka cilësi të jetës e ti që të jeti bindur që Allah i lartësuar atë e fal pavarësisht të gjitha gjunave që a i mund këtë bërë. Allah është falës dhe mëshiruës i madh. Dhe mësimi dytë është se ne kuptojmë që kur është kjo nevojë e madhe për të kërkuar falje që profeti na ka mësuar që t'i shtojmë istighfarin, do të thotë që ne e pranojmë që jemi gjunaqtar. Dhe në fakt të gjithë janë gjunaqtar. Kushdo që thotë nuk bën gjuna, ai është gjunaqtari më i madh. Është gënjeshtar në radh parë. Pastaj është gjunaqtar në radh dytë sepse ka gënjy. Të gjithë janë gjunaqtar. Kjo është fjalë e profetit sallallahu alejhi wasallam, jo imja. Tha profeti sallallahu alejhi wasallam, "Kul ibn adam khata'un." Çdo birë ademit është gabimtar, është gjunaqtar. Wa khairul attain at-tawabun. Po më i miri i atyre që bëjnë gabime është ai i cili pendohet, do të bëj istighfar. Çfarë do thotë kjo të dashur besimtar? Kjo do thotë se njeriu mund të lartësohet me gjunaun e tij. Kjo duket pak kontradiktore, por është e vërtetë. Mundet që njeriu të lartësohet me gjunaun e tij. Sepse njeriu mund të bëjë një gjuna dhe aq shumë mund të pendohet tek Allahu i lartësuar, aq shumë mund të qajë ai për atë gabim që ka bërë, aq shumë vepra të mira mund ta pasojë ai më pas atë gjuna që ka bërë, saqë tek Allahu i lartësuar ai lartësohet shumë. Dhe thon dietarët, Allahu nuk mërzitet kur njeriu bën gjuna, por e le në pritje. Pret deri në frymën e fundit. Po në momentin që ai thotë Zot m'fal, Allah u gëzohet. Nuk i dhërohet se bën gjuna, ama i dhërohet nëse nuk thua Zot m'fal. Dhe kur thua Zot m'fal për gjunaun që bërë, a i gëzohet. Thot profeti sallallahu alejhi wasallam,
Mendoni një njëri në mes të shkretë Tirës, ka ngarkuar dhe venë e ti me mbijetesën e mundshme që i duhet me ushqime dhe me ujë, në mes të askundit, në mes të vapës, pushonë në ijen e një peme, e lidh dhe venë e ti, e ze gjumi nga lodhja rrugës, kur i hapë sytë, dhe veja së është aty. Po të mos tjetë dhe veja aty të thotë që i do të vdesë, sepse s'ka ujë, s'ka ushqim. Vrapon, sa me një kodër, në një kodër, nuk e shikon dhe venë, asë në një cepë. I humbë shpresat, shkon për sëri të gjia pemës, edhe për të vdekjen. Dhe në një moment që e kishtë zënë gjumi, hapë sytë dhe venë e shikon para syve të ti. Aj shumë gëzohet kjo robë, sa që fillon të bërtasin me të madhe. Për tëtë me të madhe thot, o, zoti im, unë jam zoti dhe ti e robi. E nga troj, nga gëzimi i madhë. Dhe në thoshtë, unë jam robë dhe ti e zotë, tha, unë jam zotë dhe ti e robë. Busqesh profetis sallallahu alaihi wasallam, kur e tregon këtë hadith. A e kuptoni sa u gëzuki njëri, sepse i erdhi shansi dytë jetës? Po. Allah i lartësuar, thot profetis sallallahu alaihi wasallam, gëzohet më shumë se ky robë, kur njeriu kthehet nga pendimi, nga gjunau dhe bën pendim. Dhe bën istighfar, dhe thot o Zot më fal. Kjo është mëshirë e madhe, elhamdulillah që Zoti na ka begatuar me këtë fe të madhe. Të dashur besimtar. Thot Allah i lartësuar në Kur'an në Fisnik, dhe këtë a përsëri është një shpresë shumë e madhe. Gjitha këto ajetet që kanë përzgjedhur për sot nuk kanë qëllim tjetër vetëm se ta zgjerojnë dashurinë për Allahun lartësuar në zemrën tonë. Është e mahnitshme. Vallahi bila janë të mahnitshme. Lum ne që na ka begatuar Allahu me këtë Islam, elhamdulillah. Shikoj çfarë thot Allahu i lartësuar. Në surën Teube 102. Thot: "Khalatu amalan salihan wa akhara sayyan." Është një kategori njerëzish, jemi gjithë ne, na drejtohet neve, që i kanë përzi punë të mira me punë të këqija. Pra, është një kategori njerëzish, që i kanë përzi punë të mira me punë të këqija. Që do thotë, bën punë të mira besimtari, falet, agjeron, jep sadaka, jep zekat, puth nënën, puth babën, respekton gruan, fëmijët, bëhet njëri mirë, po shoqë bëhet dhe gabime, se është e pashmangshme kjo jetë. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, nëse ju nuk do të bëni gabime edhe të kërkoni falje, Allah do t'ju shkatronte. Allah do t'ju shkatronte dhe do të sillte në tokë një popull që bën gabime dhe kërkojnë falje. Sepse Zoti e do faljen. Dhe fal. Dhe do shumë atë që kërkon falje mbasi bën gabim. Dhe thot Allah i lartësuar në këtë ajet, këto njerëz e kam përzi punën e mirë me punën e keqe. Por thot, asallahu e jetube alejhim, por Allahu ka premtuar që njerëzit besimtarët e sinqertë të cilët e kam përzi punën e mirë me punën e keqe, ka premtuar që do t'i fali. Është ajet Kurani. Allahu ka premtuar që do t'i fali këto njerëz, këto besimtarë, që e kam përzi punën e mirë me të keqen. Po pse? Sepse thot profeti sallallahu alejhi wasallam në një hadith të mrekullueshëm, mushfaq thot profeti sallallahu alejhi wasallam, një njeri që kur e pash në të djathtë të tij, nuk pash pamje më të bukur. Pjesa e djathtë e fytyrës. Nuk pash pamje më të bukur se sa ajo pjesë. Mirë për ku më shfaqe majta e ti, pjesa e majta e fytyrës, nuk pash të shëmtuar më të shëmtur. Pra në imaginoje më të shëmtutën, unë e pash aty. Dhe imagino më të bukën, unë e pash aty. Dhe sahabët u çuditën, profeti a.s. vazhdoi, u morë ky njeri dhe u fut në lumin e xhenetit Adën. U la aty, piu prej ti dhe doli dhe ishte i zbukuruar bukuria më rallë mundshme. Kush ishte ky oj dërgumi i Zotit? Tha profeti sallallahu alejhi wasallam, ata të cilët e përzin punën e mirë me të keqe. Ata të cilët e përzin punën e mirë me të keqe, Allah i lartësuar do t'i fali dhe u lexua ky ajeti.
ata cilët e përzin punën e mirë me të keqe, por Allahu ka vendosur që ata do t'i fali. Pse të dashur besimtar? Sepse, thot Allah i lartësuar në një hadith kutsi, thot profeti sallallahu alejhi selam, tha Allahu, o biri Ademit, nëse do të bësh gjuna e sa ka në tokë, dhe do të kërkosh falje, unë do të falë. O biri Ademit, nëse do të bësh gjuna e sa ka hapësirë midis qiellit dhe tokës, dhe do të kërkosh falje, unë do të falë. Por vetëm një kusht. Mos hajde të më takosh me idhujtari. Mos hajde të më takosh duke më bërë mua ortak, duke besuar diçka tjetër për Zot. Dhe sikur ti kesh gjunahet, o biri Ademit, sa kupa e qiellit dhe më kërkon mua falje, unë ty do të falë. Dhe ky është premtim i madh i Allahut lartësuar për besimtarët e sinqert musliman. Dhe pa diskutim të dashur besimtar, ajo çfarë ne kuptojmë nga ky hadith i profetit sallallahu alejhi selam, hadith kutsi, është se besimtari duhet ta ketë të qartë se gjunaun e fal vetëm Allahu i lartësuar. Thot Zoti në Kur'an, "Wa ma yaghfiru dhunuba illa Allah." Nuk i fal askush tjetër gjunat përveç se Allahut të lartësuar. Dhe në një hadith tjetër thot profeti sallallahu alejhi wasallam, "Robi vazhdon bën një gjuna. E bën një gjuna dhe më pas thot profeti alejhi wasallam, "Ky pendohet." Dhe thot, "O Zot, më fal." Kalon pak kohë, ky besimtar përsëri e bën këtë gjuna apo një gjuna tjetër dhe thot përsëri, "O Zot, më fal." Përsëri kthehet në gjuna dhe përsëri thot, "O Zot, më fal." Derisa Allahu i lartësuar thot, "O biri Ademit, përderisa ti e ke kuptuar që ke një Zot që të fal për gjunaun tënd dhe e ke kuptuar që ke një Zot që të dënon për gjunaun tënd se ti prandaj kërkon falje, atëherë bë çfarë të duash, unë të kam falur." Po çfarë do të thotë kjo? Përderisa e di që ke një Zot, kjo është rrënjosja e tauhidit në zemrën e besimtarit. La ilaha illa Allah, nuk ka Zot tjetër meritor që adhurohet, të besohet përveç Allahut. E nëse kjo është rrënjosur në zemrën e besimtarit musliman, do të thotë që Allahu i lartësuar do ta gjej falës dhe kjo është përgëzimi më i madh që e jep elhamdulillah Kur'ani, e jep Islami për të gjithë besimtarët. Dhe akoma përgëzim më të madh që vetëm se i jep Allahu i lartësuar dhe askush tjetër për post i, është ajeti 31 i surës Nisa. Dhe ky është përsëri akoma përgëzim më i madh se çfarë deri tani. Thot Allahu i lartësuar, "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, nukaffir ankum sayyi'atikum." O ju besimtar musliman, nëse ju do të qëndroni larg gjunaeve të mëdha që Allah i lartësuar i ka ndaluar, a i ka për t'ju falur u gjunaat e vogla. Çdo ditë të dashur besimtar, që jemi në një jetesë që e dim gjithë se si jetojmë, gjunaat e mëdha e kemi çdo moment mundësin për ta bërë. Zinaja është sheshit, alkoli është sheshit, bigjozi është sheshit. Gjunaat më të mëdhaja janë aq të lehta për t'u arritur nga gjithë secili prej nesh. Sot që mjafton xhasi dorën, s'lodhet fare. Por thot Allahu i lartësuar, o besimtar, përderisa ti do të ruhesh nga gjunaat të mëdha, në çdo moment që i rri larg atyre për hatër të Allahut lartësuar, automatikisht Zoti të fal gjunaat e vogla. Kjo do të thotë kështu, që gjithë jetën tonë, sikur hiç mos punojmë punë të hajrit, po të falim farzet. Dhe të bëjmë farzet që Zoti na ka dhënë, dhe mos shtojmë asnjë punë tjetër të mirë, orë edhe 100 lekë mos më dhën sadaka, por vetëm duke qëndruar në larg gjunaat të mëdha, çdo sekondë jetës tonë është sevap. Çdo sekondë jetës tonë është sevap. Sepse qëndrimi nga gjunau i madh në realitet është adhurimi më i dashur tek Allahu i lartësuar. Ashtu siç është më e dashur tek Allahu i lartësuar bërja e farzeve në kohën e vet, ashtu është e dashur tek Allahu i lartësuar qëndrimi nga ndalesat e tij më të mëdha. Dhe po të vëmë re
Ajo çfarë më së tepërmi ndalohet në Kur'anin fisnik janë pikërisht gjunahet e mëdha që besimtari duhet të ketë kujdes, sepse nga gjunahet e vogla nuk kemi imunitet. Të gjithë e bëjmë një gjuna, me sy, me fjalë, me thashë them, me dashje apo pa dashje, por tek gjunahu i madh të gjithë ne, nëse do të shkojmë do ta bëjmë, jemi vetë ata që e vendosim për ta bërë. Do shta gjunahun e vogël se kontrollojmë dot, siç thot profeti sallallahu alejhi selam, që thashë themi që flitet në kurrizet e tjerëve është një prej gjunave që i vjen shumë e dashur besimtarit. Pra të ëmbëlsohet kur flet për tjetrin, ti se kupton, po është aq e ëmbël sa që shtohet, thashë themi, shtohet. Po prap futet ket voglat përderisa nuk ka përgënjeshtrim, nuk ka gënjeshtër, nuk ka gjëra që tentojmë ne ta t'ja prishim jetën tjetrit. Kushte këtë gjunau i madh vetëm nëse ti shkon me vullnetin ta të lirë. Dhe pikërisht këtu vjen ky përgëzim i madh. Përderisa ti gjithjetës tënde do t'i shtrëngosh dhëmbët, siç thot në Kur'anin fisnik do të kapësh për dhëmballe për litarin e Zotit që është Kur'ani, atëherë thot do të qëndrosh larg gjunave të mëdha, për hir të ti, Zoti do t'i falë automatikisht gjunat e vogla. Dhe kjo është përgëzimi më i madh elhamdulillah që na jep kjo fe e begat, kjo rrugë e drejtë, kjo fe e vërtetë e fundit që Zoti i lartësuar e dërgoi që njerëzit të nxjerrin nga zullumi në dritë. Dhe luma e cile kupton fen ashtu siç duhet të dashur besimtar, luma e cile e kupton Kur'anin ashtu siç duhet, luma e cile e njeh profetin alayhis salatu wassalam ashtu siç duhet, sepse pa diskutim ka një përgëzim dhe një lumturi të madhe për gjithë secilin besimtar që me bindje ka dëshmuar që nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe si dërguar i fundit është Muhamedi alayhis salatu wassalam. Lu Zotin të na falë të gjithëve siç jemi në këtë xhami sot bashkë me dashurit tanë dhe na bëf prej banorëve të Firdevsit. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum.